Alo. Alo, alo. Po sa dhe ma jetu? Po, kësajde, kësajde. Pronto. Cómo está, Bene. Sini shifa. Një është edhe i vetëm, nuk mos shifa ka shumë. A, pa këshirë për mos me lanë një dy njerës kja zlot poqa, se i kam, më kanë me të pafu. Ne kanë morë kompetencët, Sadri. Po, a? Hajde, i kthejmë, nga daldali, i kthejmë. Ti për ti morë ti kompetencët edhe pa punësin e shtim punë. Shë që me bo mirë, dikush linë vetë për me bo shërbimi me bo mirë. Shë që prapë se prapë ne do të amorim atë edhe do të shërbim, do të vazhdojmë me shërbimet aty ku kem lonë së dre. Hiqë më s'kite. Ajde, doar të kiti e pro për basin atë. E bono se pëthojnë, adimin e ke posë se ke vetë heqë. Atë vetë apur? Shë që... Për mu, Sadri, nuk ka tabu tem, nuk ka diçka të papreshme, të padiskutueshme, jemi i gatshëm për gjitha të diskutojmë, debatojmë, është shumë e frytshme, sepse debati është fryma, është e demokracisë dhe të... E pse ne me pomirën me përgjime të tjuja atë kur pëndodhen vazhdimisht përgjime të reja? Ta gjithmonë pomirën... Pa, ata 20 vjetë i kam bo kështu, ata 20 vjetë i kam përgjua, ka përgjime të reja në së të bu. Si po mirë me përgjime të reja, qeveria? Shqo, ta shumë nuk ka nevoj më marë shumë me përgjime, sepse ka argumentët dhe përshive të parasive tonë... Ka dhe përgjime të reja? Se qka o kanë tolë, ndërsa përgjime të reja janë të një nivelli kajtësis shtjetër, mund të konstatohen vepra të cilat janë të ndëshkushme të paran me ligjë. Po, fatkeqësisht, ende nuk është thonë fjale e funit. Po flitet edhe për të përgjime? Shpresoj se ato përgjime që do të dalin shumë kush do të merrohet. Po flitet? Një pjesë do të zhgënjet, fatkeqësisht, sepse besimin, kur t'i jep dikush dikuj, besimi është vota, është besim. E kur të përcelsh besimin tek dikush, është me e modhe, si kur se dje që ka qenë në luftë, bashkangjitja lufta me orë, sot është me besim, me fuqi politike. Absolutisht. Dhe unë i bëjt thire gjitha të në qytetarët e cilit për një moment caktuar, për një moment janë mashtru, janë rajt që me përdor këtë në zhargon pak ma popullor. Ma popullor. Absolutisht dhe nuk duhet njën të keqë, sepse ta kanë dhonë besim, kanë besu në premtim, kanë besu në fjale që u jënë dhonë, kanë besu në premtim dhe që do të kryojnë vepra shumë të mëdha, nuk kanë besu që do të dalin gjitha blove që ne fatbarsisht një piesë i kem paralajmru, mirë për dëshira dhe ndjenja e qytetarët vendit e zakonisht të rinis, është që vendin e vetë të ashojnë sa ma mirë, matë përparuar, e me theksteve qantë bashkimin kombëtar që është e quen atë kuptimin e kanë proklamu shumë në stafë në fëshofë dhe i kanë kundështu fatkeqësisht të gjitha veprimet tona edhe pavarësinë edhe simbolet e kështu më radhë dhe kanë mendu si vërtet do të ndodhë mërkullia, po kanë harru se kanë qenë dhe burra shumë ma të zotët që këtë vend e këtë popullë e kanë pru deri këtu, e kanë shliru këtë vend nga një okupus te për i vrajsh, si që ka qenë Serbia, me gjithate, publik ka besu. Tash, unë i friksej shumë, se zhgënimi veç po shive që është prezent, po unë uroj që kjo zhgënim mos të shëndrohet në revolt, se pastaj pasuaj do tjenë, pa parashikur. Sigurisht. Po kjo përdalim edhe për juve, qeveria aktuale, përdalim për juve, pa që atëm këta dhe nuk përpranojnë fojnë në një farfurme. Për shambull, të ju nështë, edhe nëse ka posë shkelje, për shambull, nuk i në ezitu mu përbod me ligjin me kështu. Sot e kësaj dite, ende, dhe më thonë, Martin Berishaj, alo është në pasë burës. Në asë nuk ka onë dëreqje, asë nuk pithojnë e bdil për aty, të asë kërgjo. Që, Sadrej, këtu njerës të përgjeqëm dhe të ndërgjeqëm, normal se... Ta është kopje ligjit, kja se këta dhe shimë për kopje ligjit. Ndodhë një shkelje, ndodhë një gabim, absolutisht kërkim falja është me pakta. Zdiskutohet. E dyta, kur thuhet se ligji është në bitë gjithë,
ti duhesh të kesh guxim, të kesh kurajo, edhe besim në vetveten, dhe t'i hapsh rrugën ligjit me bë punën e vet gjithsesi, institucionet përkatëse të drejtësisë. Unë kam një shembull vetë që për mua në këtë aferën që kanë bërë përpjekje të manipulojnë me atë aferë, të krijojnë diçka që jo ekzistuese. Unë kam pas besim që nga fillimi dhe ju e dini se unë kam dhënë ndërheqje më një herë nga përgjegjësitë mia që i kam pas në atë kohë. Por shembulli im ka qenë edhe të shumë bashkëpartiak mirë që kanë qenë përfaqësues në jetën institucionale të nivelit më të lartë. Në moment të caktuar me kur ka ndodhur diçka e tillë, e argumentuar, pa argumentuar, është kërku, kanë dhënë ndërheqje dhe kanë hapë rrugë që ligji vërtet ta bëj punën e vet dhe mos të keq përdorim atë duke qenë në pozitë me pamundësu tamam veprimin e institucionit përkatëse shlirshëm. Ne unë jam deklaruar personalisht, po edhe të tjerët, se japim ndërheqje dhe ligjit le ta bën institucionet e drejtësisë le ta bëjnë të vetën. Ka vazhduar proces e dim se sa ka përfunduar. Ashtu siç se s'ka pas alternativë tjetër, është vërtetuar se ka qenë vërtet një blok, një balon, një pa izbraz, pa asnjë argument. Unë po e përmend rastin e parë kur kem shkuar jem në seancën e parë. Prokuroria e rastit kur mor fjalë me paraqit akt akuzën, filloi të na përshkruante ne se si po dukëm. Tha, erdhën, ishin veshur mirë, dukeshin bukur. U përshëndetën me pranto. Tash unë kam kalu në për procese gjyqësore. Edhe asnjëherë nuk e kam ul kokën. Por njëkohësisht edhe në këtë rast, absolutisht unë kam bërë thirrje vetë drejtësisë. Urdhnoni, thuni fjalën e juaj. Jeni të lirë nga unë? Po, u befasum të gjithë. Në vend të paraqet fjalën, tamam që duhet edhe argumentet, e na përshkruan të ne se si dukeni. Dhe së dyti, unë kam kërku vetëm një, kam kërku nëse ka mundësi jo vetëm në atë periudhën kohore të aty në incizimin, po gjatë të rjetësime, sepse po i bëj 4 sa vite që zhvilloj aktivitet, përpiqem të ndihmoj vendit tim, të popullit tim, kam kalu të gjitha sfidat në për cilat ka kalu vendi jon, edhe shumë bashkëmoshatarë, qytetarë, e dim se çdo sekondë është thjesht me dhimbje, edhe kom kërku vetëm një njeri, nëse mund është ma sjell një dëshmitar, një qytetar, që ta një se unë ku i kom bo të pa drejt, unë jëm i gachim që ta pranoj dënimin kapital. Bravo, sigurisht, kjo në kosht e vugës, pa politikanë të thujnë. Me gjithate, ajo ka metë, s'ka pas mundësi me gjithë atë. S'ka ndonë alo. Ka përfunduaj proces, sigurisht. Ashtu si që ka përfundu. Ata kanë përfundu të vetën, unë ende nuk e kom përfundu timin me përdorimin e mjetëve juridike, të shohim se si do të shkoj më tutje. Po se je edhe jurist me profesion? Po. E dem një razë që shkoj. Sigurisht. Edhe je jurist i para luftës, jo i mas luftës. Sigur do. Po kalim.